ちょっと手がいいよ。Qeveria Republikës Kosovës e ka braktisur vullnetin qytetar dhe atë dyfish. Njëherë duke braktisur peticionin me mbi 200.000 nënshkrime të vitit 2015 dhe 2016 kundër marrëveshjeve me Serbinë, veçanërisht asaj që është për asociacionin, dhe vullnetin e dytë të zgjedhjeve të 14 shkurtit të vitit 2021. Jo vetëm që e ka braktisur, po e ka shkelur në mënyrë brutale atë vullnet politik. Në marrëveshjen që është nënshkruar, praktikisht është dakorduar që do të nënshkruhet, kufiri mes Kosovës dhe Serbisë është bërë më i dobët se sa ka qenë më herët, pra nuk ekziston më fjala kufi, apo border në anglisht, fjala republik nuk ekziston asnjë kund në asnjë rresht asaj marrëveshje, dhe po ashtu, si që dini, ka hekur zyrtarisht dorë edhe mi a kërku njohjen Serbisë. Dita se kur do të mbahet protesta, besoj që do të jetë ajo ditë kur sa më shumë do të punojmë e të organizohem që të jetë sa më masive protesta. Nuk kam datë sot, por ajo që është sigurt, protesta mund të jetë në fund të marsit apo në fillim të aprilit, do të jetë protesta e parë masive, sepse këto ditë kemi qenë teren, kemi taku njerëz dhe mund t'ju them që është numri i madh i atyre që janë të indignuar, të zhgënjur dhe të gatshëm për me protestu këtyre marrëveshjeve dëmshme për Kosovën.